Nderuar shikues të televizionit e 21, jeni me edicionin më të ri të emisionit të pasdites Pastel. Shpresoj që ky mot me shi nuk të ka ndikuar negativisht në disponimin tuaj dhe se po na ndjekni, ne do t'ju shoqëroj me mysafir shumë të mirë të përzgjedhur për sonte. Fillimisht kam drejtorin e ansamblit të këngëve dhe valëve Bajram Shabani nga Kumanova, i cili do të na flet për një koncert i cili do të mbahet me rastin e 75 vjetorit të këtij ansambli dhe jo vetëm, edhe për aktivitete tjera të ansamblit. Mirë se erdhët, zotëri Dritan Ramadani. Mirë se u gjeta. Kënaqësi t'ju kemi një studio, për ndryshe jemi nga i njëjti qytet, edhe unë e di se ansambli këngëve dhe valëve Bajram Shabani ka kontribuar shumë në kulturën, jo vetëm në Kumanov, por në tërë Maqedoninë. Tani së fundmi do të mbani, së shpejti në fakt, do të mbani edhe një koncert për të shënuar 75 vjetorin, apo jo? Po, faleminderit për ftesën edhe për mundësinë që na i dhatë së pari. Këto që i that janë të vërteta, se kontributi ansamblit të këngëve dhe valëve Bajram Shabani nga Kumanova nuk është vetëm se një kontributi veçantë që jep në qytetin e Kumanovës, por edhe gjithandej, dhe më thonë, trojet në viset shqiptare. Si vjet është 75 vjetori i ekzistimit të shoqërisë, ky që ne kemi si tradicionalisht në fakt organizojmë koncerte fundeve të vitit, edhe këto koncerte, dhe më thonë, sidomos vitit e fundit, e kanë atë karakterin e përmbylljes e një vitit të suksesshëm ashtu as i qëtë ju. Pas shumë aktiviteteve që i kishim në për qytetet të ndryshme, edhe në brenda vendit, edhe jashtë vendit, Kosovë, Maqedoni, Turqi, për të cila do të flasim Shqipri, në vazhdim sigurisht edhe për flasim. Festivalet. Është rrugës edhe ai program të paraqitet edhe para opinionit tonë, do më thonë para njerëzve të cilët i kemi afër, njerëzit familjarë të dëshirojnë të shofin ansamblin se pse është i kërkuar në gjitha ato vende që marrin pjesë. Në thoni pa ku do të mbajt, në cilin objekt, koncerti, në sa ora, qëfar date, edhe për programin, qëfar programi do të shoqëroj publiku në atë dit ose natë? Koncerti mbahet nesër, me 8 nëntor. Programi ansamblit ton është i përbëm, dhe më thëmë, prej muzikës populore, ku marrin pjesë këngëtartë, si që janë Mehmet Bajrami, Qerim Amidi, Nureddin Fetau, Regjie Fazliu, këto janë këngëtarë që mënyrë permanente e për cilin dhe janë antarë permanente të ansamblit tonë. Këta kanë një potpori këngësh nga repertuari i këngëve populore shqiptare. Pasta janë valet, janë dy valet të grupit të valeve. Është një valë e veteranëve të shoqërisë, cilët kanë një program me valë nga trevat e Ana Moravës, dhe më thonë valët e burra, që i themi ne në Kumanovë. Edhe është muzika folklorike, dhe më thonë muzikën folklorike. Pas ka larmi. Po, ka larmi, ka larmi. Kjo mba, dhe më thonë, nesër, në orat 18, për hyrja është falas. Normalisht i ftoj të gjithë qytetarët e Kumanovës që të marrin pjesë, me qenë se sala është e vogël shtëpia e kulturës, unë e kam shumë qartë se të gjitha ta njerës të cilët dëshirojnë të ndjekin këtë koncert, është e pamundur të ngërthej në atë salë, po si do që tjetë, i lusë dhe me thonë publikun, pjesa më e rritur dhe me thonë që mos të grumbullojmë, mos të mbushim salën me fëmi, e mos të dëgjojnë se kemi edhe musafir nga jashtë, nga Turqia, nga Kosova, nga Shqipëria, njerës të kulturës, njerës të cilët meren me organizimin e festivaleve, kryetarë shoqënisë kulturartistike, shoqatave të ndryshme, normalisht që janë në sferën e kulturës, kemi ftu janë musafir të anë, sepse ne vazhdimisht jemi musafir të tyre në ftesa që ne i bënë evenementet të cilët ata i organizojnë. Po zakonisht, do me thënë, mbushet sala, kur thoni se mos marrin edhe fëmi, do me thënë, interesi i publikut kumanovar është i madh që të ndjek shfaqje të tila?
Të them të vërtetën se ne kemi problem. Kemi problem për shkak se qytetari në vazhdimësi e ndjek ansamblin, për shkak se çdo shtëpi ka pjesë të shpirtit të saj, domethënë kulturës e ka në ansamblin Bram Shabani. Nuk ka familje e cila nuk ka pas ndonjëherë pjesëtar në ansamblin Bram Shabani. Pikrisht kjo është edhe një motivacion i cili qytetarët e Kumanovës nuk i mban mrenda, sikur çfarë do lloj kohe tjetër, po vinë edhe i përcjellin këtë koncert i cili ka edhe atë karakterin festiv. Koncerti do të mbahet nesër, po trupa valltare, gjithë orkestra kanë bërë para përgatitje, keni mbajtur prova. Ku i mban ansambli provat? Po, ansambli nuk ka vend të vetë. Ne, unë e shfrytëzoj edhe këtë rast. Është karakteristikë jo e gjithë ansambleve, shoqërive kulturore artistike në Maqedoni apo në veçantë e juaja? Ne jetojmë në qytetin e Kumanovës, një qytet i cili është multietnik. Ansamblet e tjera të cilët funksionojnë në qytet kanë të ndarë o prej komunës, o prej Ministrisë Kulturës, vende ku i bëjnë provat. Ne, deshta këtë të them se ne jemi falimderus dhe mirënjohës Gjimnazit Sami Frashëri, i përshëndes dhe më thonë edhe stafin edhe falimderoj edhe drejtorin, tash drejtorin e ri afrimin, po edhe më herët me drejtorin e më parshëm, dhe më thonë kemi gjithë një gjutë për bashkë dhe ata në i kanë mundësu hapsinën e salës sportit në i kanë liru, po edhe ambjentet të tjera në i lirojnë për të bërë prova edhe ashtu. Ne prova bëjmë në mënyrë permanente, dhe më thonë se gjatë vitit kemi dikun mbi 30, 35 dhe 20 aktivitete. Kështu që në asë njëherë nuk janë ndërprejë, me thonë, për ndë një periud më gjatë se një javë këto provat, përshka edhe të thuja se ne kemi disa seksione, dhe më thonë ato që i përmenda. Një seksione, sidomos grupi i valëve, a i grupi i valëtarve të rinjë dhe këta seniorat, kanë vazhdimisht kanë kërkesa dhe me thonë prej manifestimeve ndryshme që të marrin pjesë. Kështu që është e pamundur që të ndërpriten provat. Dhe me thonë kemi, me një fjallë kemi prova permanente. Dhe me thonë tani e keni përcaktuar objektin e Gjimnazit Sami Frashëri dhe aty vazhdimisht i mbani prova. Po ne nuk e kemi përcaktu me dëshirë. Kjo është një, dhe me thonë, një zgjidhje. Jeni detyruar, sigurisht se s'keni kutim bani. Jemi detyruar, edhe do them të vërtetën se ne e dim që i bëjmë, shkaktojmë shumë telashe edhe aty që i bëjmë provat, po tash edhe u falimderova dhe po falimderojmë vazhdimisht që po na durojnë gjimnazi, po shkak se janë të vetëdijshëm edhe ata se nuk po kemi ku. Kemi bërë disa herë kërkesa në komunë që të në ndahet ndonjë objekt, po historikisht, si që dihet, dhe më thonë edhe pësë janë bërë kërkesa edhe për e shoqatave të tjera, nuk është nda ndonjë objekt. Po në shtëpinë e kulturës nuk ka mundësi? Për shembull, a do ju konvenonte më shumë si kur t'i mbani në shtëpinë e kulturës? Shiko, në shtëpinë e kulturës jepen ambjente me koncesionet, dhe më thonë. Nuk du t'hi tash të përmendi, po një shoqëri kulturalistike e ka uzurpu me një fjallë, po normalisht me vendim të Ministrisë të Qeverisë, në fakt, që e pagun një euro në muaj, dhe më thonë një objekt, një hapsinë, e cila është shumë impozante dhe është shumë e mirë, edhe që i plëtson nevojat, ndoshtë edhe për 2-3 shoqëri tjera, që të kënë termine caktuar aty për të bënë prova. Një shtëpi të vete nuk ka së ansambli shtetërori këngëve dhe valëve Shqipe isa po formuar një objekt, për cilë një fillim keni ngritur zërin, me sa e di edhe për pjesën se ku do tjetë, nëse nuk gabohem, a do tjetë në Shkup apo në Tetovë. Po, unë këtë zën nuk e kam ngrit ndoshta pa qëllim, për shkak se Shkupi është epicendra e shqiptarve, edhe një ansambl i til i ka hi e Shkupit. Dhe më thonë, që lidoj qytet tjetër
nuk do t'i rrinte kaq i bukur sa po i rrin Shkupit. Sikur ansambli Shota, për shembull, tjetë në Ferizaj ose në Gjilan, apo ansambli Shtetror tjetë në Korç ose tjetë në Gjirokastër, edhe pse këto qytete po i përmend, për shkak se njihen si qytetet kulturës shqiptare. Tani ka ansambli Shtetëror ka formuar edhe trupën valltare, orkestrën, deri diku, jeni të njoftuar me këto? Jemi të njoftuar dhe unë ansambli Shtetëror i dëshiroj sukses, edhe drejtorit jeton në Pustinës i dëshiroj sukses, me gjithse ka... Ajo që dua të them, a ka nga ansambli Bajram Shabani valltare të kyçur në ansambl? Kemi. Që është e vërteta, se në momentin kur ishte një entuziasm shumë i lartë për të inkuadru një pjesë e madhe e valtarve, atëherë ansambli i sa po filluar stagnoj, dhe më dhëmë pat një stagnim total, atëherë kur shpalë konkursi, si kur humbi interesimi edhe interesi i valtarve, po me gjithate ishte njëri nga valtarët e tani, cili është pjesë e ansambli, është valtarë shumë i mirë, sikur në ansamblin Bajram Shabani, ashtu edhe në këtë ansamblin profesionist, kemi këngëtarë të cilët janë inkuadru, po shpresojmë që në të ardhmen të inkuadrojmë edhe pjestarë të tjerë, edhe në orkestrë, po edhe këngëtarë, edhe valtarë, dhe më thonë nga Kumanova. Shpresoj që mbahet një balans, sidomos të kihet kujdes të veçantë për Kumanovën, edhe pse kështu botnisht thuhet dhe trumbetohet edhe ta shtimë edhe në të aspektin e politikës, t'i kushtohet më tepër në si Kumanovës, edhe pse asë njëherë ndë një interesimi veçantë nuk e kemi në hatë pak të ne si Kumanovës. Thoni se si të në kushtojnë sa duhet vëmendje? Jam i bindën me këta se s'kemi vëmendje të veçantë. Ju kemi pasur disa herë mjusafiri, juve, valtarët, kemi folur për aktivitetet e juaja, po a mundet nga të regoni pak së fundmi aktivitetet, sukseset që keni pasur, ndo një festival, ndo një pjesmarje, pak ndo një festival më prestigios? Shiko, gjitho festival në sens është prestigios. Dhe më thonë, nuk mund të vlerësojsh nga aspekti se që kjo është prestigios a i tjetëri. Ndështë nga jo nivelli organizimit pak? Nivelli organizimit mund tjetë një nga kriteret për të vlerësu një festival që është prestigios apo jo, po unë mendoj se prestigitetin një festival e merë prej vetë ansambleve të cilët marrin pjesë. Shpesh herë din që ansamblet tjetë i përgaditën apo të mos jetë i përgaditën. Ansamblet të cilët bojnë punë permanente, ata gjithmonë janë të përgaditën. Ashtu është edhe ansambli jo. Ka disa ansamble që janë permanent të përgaditën dhe ata bojnë konkurencë me zvete. Dhe kjo është e bukra, ashtu, do më thonë që të ndjiret nga folklori edhe pjesa konkuruse. Nga valja, pjesa konkuruse, nga koreografia, pjesa konkuruse, edhe unë vlerësoj që ansambli jonë ja ka dalë që të jetë konkurent edhe që mos të bje mbi nën vendin e dytë apo të tretë varsisht prej konkurencës apo prej përgaditjeve edhe të ansambleve të tjera. Dhe më thonë që ne si trupë në vazhdimësi jemi të përgaditë, normalisht edhe kështu publikisht falemderoj edhe drejtorin artistik, edhe Ilirin, Latifin, edhe pjesën tjetër të orkestrës dhe këngëtarët e tanë, po normalisht ajo e bukra është të valtarët edhe të koreografit e tyre, që janë në vazhdimisht përgaditën dhe japin gjithmonë atë të bukurën që e ka kjo pjese e kulturës. A ka interesim nga të rinjë të pareqiten filestarë që vinë të ushtrojnë dhe të bëhen për të bërë valtarë pjese e ansamblit? Ne kemi grupin e të rinjëve. Normalisht edhe procesi jetësor, dhe bëndë më thonë që ata fillojnë prej një moshe 10 vjeqare, 12 vjeqare, dhe shumë, sikur shumë shpet, po vinë ata dhe moshe në 16-17 vjeqare, po kemi në mesin tonë, dhe më thonë që kanë fillu nga kjo moshe që e përmenda, dhe sot janë studenta, po janë para diplomimi. Kemi edhe të diplomuar, normalisht jeta profesionale, jeta e përditshme, imponon njerëzit që edhe
pse kanë dëshirë të jenë, dhe më thonë, pjesë e ansamblit, atyre ju duhet që të bëjnë punën profesionale, punët e tyne normalisht. Po, kemi edhe të keqen e përgjithshme, dhe më thonë, si qytetarë, jo vetëm se ne si shqiptarë, po në përgjithësi si në Ballkan, ikjen e trinjve, që edhe ne si ansambël e kemi ndje. A ndodh që të humbet entuziazmi ndonjëherë i balltarëve, i artistëve që janë pjesë e këtij ansambli? Asnjëherë. Ne në mesin e... Këmoti me shisin t'i konë të balltarët. Të balltarët, të këngtarët, të muzicientët, dhe më thonë, këta nuk e kanë punën me motin. Raportin me motin e kanë, dhe më thonë, ashtu si qëtës përshkak se këto edhe provat edhe festat edhe kremtet i kanë në ambjente të mbyllura, shpesher din që janë edhe në ambjente të hapura, po kryesisht janë në ambjente të mbyllura, edhe të këta është pak dikon, po krisi tupani, po krisi surle, harmonika, klarineti, këto, dhe më dhënë, i harojnë edhe se qka për është të ndodhë për jashtë, a është ftofta, a është shia, po dhe një tjetër kohë, dhe më dhënë që mund dikoje negativisht në, po këta janë disponuar gjithmonë. A deshta të temë se këtë mesin tonë, dhe më thonë mesin e ansamblit, kemi edhe të më shumë që janë edhe nga 70 vjetë, afër 70 vjetë. Dhe më thonë një person nga 70 vjeqarë të jetë entuziast, të bëj këtë punën volontere, dhe të vjenë të lunë aty, kjo me gjithate është diçka e shpirtit e cila i shtynë, ajtë vjenë prova, delë para publikut, tjetë mëj mirin në festival, ku kam rëzana dhe vende. Në dy festivale, shembul Zekiria Kadriu, në festivalin e Klinës, edhe në festivalin e... Qilin festival nuk përmë kujtuat saktë. Nuk ka rëndësime rëndësi se ka marrë qmime dhe... Po edhe në festivalin e Hasi Jehon, po, ku shembul ka pas konkurent tjerë zakonshëm, dhe më thonë nga qita trevat shqiptare, se këtu është ajo pjesa e konkuruse, dhe më thonë, se sa ne si kumanovar arrim të prezentojmë shembul valën me motive të anamoravës, valën kumanovare, valën e Gjilanit, valën e Preshevës, dhe më thonë, të prezentojmë në Drenins, në Has, në Tiran, në Gjirokastër, apo diku tjetër, edhe në fotografinë më të mirë të mundshme. Normalisht se... Zotëri Dritan, tani koncertin e kam bështetur Ministria e Kulturës. Dua të di sa i bështet Ministria e Kulturës në përgjithësi aktivitetet dhe projekte tuaja. A me ndoni se është e bollshme ajo mbështetje? Shiko, kultura është pjesë e shtrejt e pjesës e jetës shoqërore. Një koncert me këtë përmas, dhe më thonë, të organizimit, kushton shumë. Normalisht, Ministria e Kulturës e përkra dhe ne jemi shumë mirë njësë dhe falimderus, përshkak se ne kemi apliku në konkursin vjetor, vitin e kaluar me këtë koncert, normalisht i kemi plotësuar gjitha kriteret dhe Ministria e përkra këtë koncert. Ju thashë të fillim se këj koncert ka edhe karakterin tjetër, përshkak se janë ditët e qytetit, janë ditët e nëntorit, festat e nëntorit, që është dita e shlirimit të Kumanovës, edhe thuja është 500 vjetori i egzistimit të qytetit të Kumanovës, si vjetë kemi premtime se nga komuna, se do të në ndihmon edhe në organizim, po edhe në përkraje financiare varsisht të më thonë madhështis që do t'ja jep kjo manifestim që do t'ja jep qytetit. Unë mendoj se do t'jetë një eveniment i suksesëm dhe interesant për qytetarët shqiptarë, por normalisht se është interesant edhe për pjesën e organizimit të ditës u qytetit. Dhe me thënë nesër në shtëpinë e kulturës në ora 18. Në ora 18 të gjithë të interesori të shkojnë dhe të ndjekin koncertin e bukur nga ansambli. Unë ju falimderoj që ishit pjesë e pastelit, sigurisht do të shihemi edhe herave tjera për ndonjë event tjetër që të organizonim. Falimderit, spari që në i dhatë mundësin që ne të bëjmë
ftesë publiku të Fumonavar përmes televizionit tuaj. Shpresojmë që edhe herave tjera do të shihemi në evenimentet të tjera. Pa tjetër. Faleminderit edhe njëherë, knaqësi. Tani do të shkojmë një blok të shkurt publicitar dhe më pas do të kemi në studio një mysafire tjetër, është Delvina Kërluku, një shkrimtare shumë e suksesshme. Qëndroni me televizionin 21.